Policia ende nuk ka mundur të identifikoj personin që qëlloj me bërshëri arme pas ditën e së martës në Lezhë apo dhe vendin e ngjarjes. Si pas të dhënave që presin e lizimit për krisma arme, blut janë vënë në levizje dhe kanë ushtruar kontrole në disa banesa për rreth lagjes Gurra. Gjithashtu është krehur i gjithë mali Tyrbes nga ku mendohet se është qëlluar me armë zjarri, por nuk është arritur të gjendet ndonjë vend ngjarje apo dhe gëzhoja. Dyshimet janë se mund të jetë qëlluar nga ndonjë person në ajër me bërshëri automatiku, për motivet të paqarta i cili ka arritur të largohet. Të shtenat me armë zjarri tronditën Lezhën rreth orës 15 të së martës, duke krijuar frikë dhe panik tek qytetarët, kryesisht në lagjen Gurra, ku janë dëgjuar më së shumti krismat.